Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, unë jam Everest Dedaj dhe çdo shtun do të jemi bashkë në emisionin informativ në Radio Televizionin Ora News. Prej sot do të jemi në një dimension të ri, por i vendosur ashtu sikurse 13 vite gazetar terreni për të qenë i drejtë dhe për të sjellur vetëm të vërtetat tek ju. Prej ditësh në Partinë Demokratike tashmë qëndron lajmi për shkak të një përballje jo të zakonit. Për të diskutuar mbi këtë çështje do të kem të ftuar sekretarin e përgjithshëm kësaj force politike, zotin Gazmend Bardhi dhe kolegun Eugene Mustafaraj. Gjithashtu në një pjesë të dytë të emisionit do të kem të ftuar kryetarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zotin Edi Paloka. Si fillim do të shkojmë me një insert i cili në pak minuta tregon zanafillen e kësaj përplasje në Partinë Demokratike. Ndjekim insert. Partia Demokratike po kalon ndoshta një ndër krizat më të forta që nga ekzistenca e saj. Drejtuesi historik Sali Berisha, pas shpalljes non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka nisur lëvizjen foltorja si një instrument në tentativë për të vrarë politikisht Lulzim Bashën, të cilin prej vitit 2005 e ka pasur bashkëpunëtorin e tij të afërt dhe i qartë në publik është shfaqur si mbështetja e tij më e madhe. Kjo ka vazhduar deri në pasdites e 9 shtatorit 2021, kur ajo u përjashtua nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike. Sali Berisha, pas vendimit të Shteteve të Bashkuara për të shpallur non grata, pati deklaruar se betejën e ka personale dhe nuk do ta përfshi Partinë Demokratike. Grupi parlamentar nuk ka asnjë lidhje me betejën time. Betejën do ta bëj avoketrit dhe Sali Berisha. Grupi parlamentar ka detyrat e veta. Por vendimi i Lulzim Bashës ja rrëzoi aty qëndrimet, e tashmë dysh bashkëpunëtorët e ngushtë janë kthyer në rival kryesor, pa u kursyer në akuza për njëri tjetrin. Në shtëpinë e bardhë shkoj dhe Saja Qorri, Sajmir Tahiri. Shkoj me dosjen Habila në Kuriz. Ti shkon aty me dy dosje, jo me një, po me dy dosje po kaq të rënda. Me dosjen Muzin dhe dosjen Toyota Yaris. Që të dyja, këtë të dytën e ndanë me taulën të ballën. Lulzim Basha tha këto fjalë për Sali Berishën në 9 shtator kur e përjashtoi nga grupi parlamentar. Rrugtimi i Sali Berishës në politik nuk ndahet dot nga rrugtimi i Partisë Demokratike dhe sukseseve të saj në qeverisjen e vendit dhe mbrojtjen e interesit publik. Këtë e kam të qartë unë, e ka të qartë çdo antar i Partisë Demokratike, e ka të qartë kushdo. Por sot përball tentativës së Berishës për ta shkarkuar nga drejtimi i Partisë Demokratike, diskursi i politik ka marrë një tjetër rrugë. Ka marrë malli. Thuajm ka marrë malli për Sali Berishën dhe për Ilir Metën. Thuaj të dëgjojnë gjithë. Shko dhe ti në foltore, zotri. Ose fillo foltoren tënde. Bëni tre këndshin e Bermudës dhe qani hallet bashkë të trenë qofse i keni të njëjtat. Sot çdo demokrat përballet me dilemën e madhe nëse do të kemi një kuvend, një parti siç thot Basha, apo dy kuvende, dy parti, apo Partinë Demokratike me një drejtues të ri. Zoti Bardhi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Mustafaraj, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, sukses Everest. Faleminderit. Zoti Bardhi, do ta nisë një pyetje ndoshta të drejtë për drejtë. A e shiti Lulzim Basha Sali Berishën për një vizitë në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Pasi ka disa vite që nuk rrugton dhe nuk shkon për vizitë zyrtare në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Së pari, zoti Basha ka shkuar dhe do të shkoj në Shtetet Bashkuara të Amerikës sa herë të jetë nevojshme për çështje të tij të punës apo për çështje që janë interes të Shqipërisë dhe të demokratëve. Nuk ka patur dhe nuk ka për të patur shitje të asnjë demokrati. Ka patur dhe do të ketë gjithmonë vendosmëri për të mbrojtur interesin e Partisë Demokratike dhe interesin e demokratëve. Si që jeni në djeni, në muajin maj, Qeveria e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Departamenti Amerikan i Shtetit, ka shpallur non grata liderin historik të Partisë Demokratike. Një vendim i cili ka tronditur çdo demokrat, veçanërisht pas, po themi, asaj që ne prisnim pas masakrës zgjedhore të 25 prillit. Gjëja e fundit që mund prisnim ishte pikërisht ky vendim ndaj liderit historik zotit Berisha. Pas këtij vendimi ka patur një përqendrim të kontakteve nga
zyrtar më të lartë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, që i kanë kërkuar qartësisht Partisë Demokratike, distancimin dhe përjashtimin nga partia të zotit Berisha. Në tre muaj, kryetari i Partisë Demokratike, zoti Basha, dhe për këtë jam dëshmitar, ka bërë të gjitha përpjekjet, qoftë me palën amerikane, qoftë me vetë zotin Berisha, për gjetur një zgjidhje e cila sigurisht mbronte dignitetin e zotit Berisha, po nga ana tjetër nuk cënonte interesin e demokratëve apo nuk cënonte marrëdhëniet strategjike të Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për fat keq, në tre muaj qëndrimi i zotit Berisha ka qenë konstant, që ati nuk i intereson fati i Partisë Demokratike, nuk i intereson interesi i demokratëve dhe interesi i Partisë Demokratike, në këtë çështje i intereson vetëm vetja e tij apo digniteti i tij. Në këtë moment, përgjegjësia e kryetarit të Partisë Demokratike ishte të mos shiste interesin e demokratëve, të mos shiste interesin e Partisë Demokratike, vetëm e vetëm që të mbronte dignitetin e zotit Berisha. A ishte i vetëdijshëm zoti Basha për efektin që do krijonte ky vendim, pasi duket se më shumë se sa momentalisht, se sa sot, nuk janë dëmtuar interesat e demokratëve, kur qartësisht ke dy grupime brenda Partisë Demokratike dhe ke një krizë të fortë brenda kësaj force politike. Shikon, në gjatë këtyre dy muajve ka patur në fakt një fushatë të pazakon, të pa precedent, shpifjesh dhe baltosjesh ndaj kryetarit Partisë Demokratike. Kryesisht kjo fushatë është drejtuar nga, për fat keq, nga lideri historik i Partisë Demokratike, ish kryetari partisë zoti Berisha, ka arritur deri aty sa të ricikloj në mënyrë më të shëmtuar të mundshme akuza të pavërteta shpifse të Edi Ramës, vetëm dje ka ripërsëritur një akuz të palogjikshme, idiote, absurde të Edi Ramës të bërë të hënën apo të martën në parlament, e përsërit Sali Berisha fjalë për fjalë të premten. Pra, a është peng zoti Basha? A është peng atyre dy doseve? Peng i kujt? Ja, i Toyota Yaris-it, Lulzim Basha është denoncuesi aferës së Toyota Yaris-it. Dhe ky është fakt dosjes i njohur publik. Dosja Muzin është një sajes e Edi Ramës dhe Taulan Ballës, është hetuar prej dy vitesh nga prokuria shqiptare, nuk kanë arritur dot të gjejnë asnjë fakt vetëm për shkelin qoftë edhe të një gërme të ligjit nga Lulzim Basha. E ka mbajtur këtë si një akuzë publike shpifse Partia Socialiste ndaj kryetarit opozitës dhe unë ndjej dhimbje që ku këtë akuzë shpifse të Edi Ramës ndaj Lulzim Bashës e gjoj sot nga goja e Sali Berishës. Nëse i riktheheni deklaratave të Sali Berishës jo më larg se 3 muaj apo 4 muaj më parë, do shikoni se çfarë ka thënë eksaktësisht për të njëjtën ndosje. Në javë ka thënë është një akuzë, një shpifje e sponsorizuar, e ngritur, e sajuar nga Edi Rama. Dhe sot, çfarë po bën? Po riciklon shpifjen e Edi Ramës. Ky vetëm interes i demokratëve nuk është, sigurisht është interes i Edi Ramës, mund të jetë oksigjen i përkohshëm për regjimin e Edi Ramës, po nuk është kur në dobi të demokratëve, nuk është kur në dobi të interesit Partisë Demokratike. Zoti Mustafaraj, në ditët e fundit kryesisht, apo ngjan zoti Berisha dhe zoti Basha thuaj se në të njëjtin diskurs politik me akuza për njëri tjetrin? Në fakt, Everest, ne që ndjekim përditë zhvillimet në Partinë Demokratike, tashmë e dim që përtej gjuhës së kujdesme që nisi ky debat, sot ka një përballje, edhe ne dim që lufta brenda llojit është ndoshta edhe më e fortë se sa ajo me kundërshtarin. Tashmë nuk ka thjesht një garë se kush do të josh më shumë demokratët. Zoti Sali Berisha ka dal hapur, ai do të marrë drejtimin e Partisë Demokratike dhe në këtë pikë Lulzim Basha dhe gjithë leadershipi i Partisë Demokratike janë aktivizuar në mënyrë që ta shmangin këtë tentativë të zotit Berisha për të marrë drejtimin e Partisë Demokratike. Duke u rikthyer pak historisht, në fakt është hera e parë që zoti Berisha ndodhet në të tillë pozitë. Në gjithë garat e brendshme që ai ka zhvilluar me kundërshtarët e tij politik brenda partisë kanë qenë ata të cilët e kanë akuzuar zotin Berisha për mungesë demokracie të brendshme, por gjithmonë ai ka qenë në pozita të favorshme le të them për të mbajtur drejtimin e partisë. Është hera e parë që Sali Berisha po tenton
të ndërmarrë një hap për të marrë drejtimin e forcës politike të cilin ai vet bashkë me bashkëpunëtorët e tij e ka themeluar pas 8 vitesh drejtimin nga zoti Basha. Besoj që vet leadershipi i Partisë Demokratike nuk ka qenë i përgatitur për një skenar të tillë, pra ditën që vendimi për zotin Berisha u mor, sigurisht që se marr parasysh që do të kishte një reaksion të tillë dhe një reagim të simpatizantëve të Partisë Demokratike dhe mbështetësve të zotit Berisha, por ndoshta sa i takon gjupës dhe rrjedhjeve nga grupi parlamentar, kujtojmë se sot janë 6 deputetë të cilët janë bashkuar zotit Berisha, nuk besoj unë që nuk ka qenë e pritshme për leadershipin e Partisë Demokratike. Zoti Bardhi, a ishte parashikuar kjo reaksion në Partinë Demokratike kur zoti Basha vendosi ta merrte këtë vendim? Që Sali Berisha do të angazhohej i gjithë prej më shumë se 2 muajsh kundër Partisë Demokratike dhe kundër interesit të demokratëve, besoju nuk i ka shkuar në mendje as zotit Basha ku ka marrë vendimin për pezullimin e tij nga grupi parlamentar dhe nuk i ka shkuar në mendje besoju asnjë demokrati. Se cili prej nesh që ka, është angazhuar, ka kontribuar në Partinë Demokratike dhe që beson tek Partia Demokratike, ka parë gjithmonë liderin historik të zoti Berisha. Ka parë gjithmonë njeriu që mbi veten e tij vendos demokratët dhe interesin e Partisë Demokratike, sepse sigurisht ka një kontribut jashtëzakonshëm të pazëvendësueshëm në Partinë Demokratike, por është edhe një prej individëve ku demokratët kanë ushqyer besimin më të madh ndaj cili do politikanit angazhuar në PD. Dhe për shkak të këtij besimi që demokratët i kanë dhënë ndër vite, në momentet më të vështira Sali Berishës, personalisht kam pritur që zoti Berisha të mendoj për interesin e demokratëve, të mendoj për sakrificën e tyre, të mendoj për kontributin e tyre, të mendoj për Partinë Demokratike. Kam parë gjatë këtyre 2 muajve dhe kam të provuar atë që në fakt në 3 muaj negocimi me zotin Berisha për gjetur një zgjidhje, ai e pohonte me gojën e tij. Nuk më intereson Partia Demokratike, nuk më interesojnë demokratët, madje nëse doni, nuk më intereson as familja ime, më intereson vetëm Sali Berisha. Dhe gjatë këtyre 2 muajve në fakt kemi parë këtë lloj gjëje. E nisi betejën për demokratizimin e partisë, një lëvizje që të jemi i sinqertë s'ka asgjë të keqe, pra mendimi ndryshe, nevoja për demokratizuar më tej Partinë Demokratike është një gjë pozitive, por ku betejën për demokraci e shëndron në fund të saj në betejë për bunkerizimin e partisë, në betejë për përçar partinë, në betejë për dëmtuar partinë, atëherë apo në betejë mirëfilltazi për pushtet personal, atëherë më së paku ka qenë i pasinqert me emocionet, sakrificën dhe kontributin e çdo demokrati. A përdori Lulzim Basha vendimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës ndoshta për të hequr një kompleks brenda Partisë Demokratike, duke hequr ndoshta përfundimisht një zë i cili e kompleksonte në vendimarrje? Absolutisht jo, për një shkak të thjeshtë, Lulzim Basha as nuk diktonte dot vendimin e Departamentit të Shtetit, as nuk ndalonte dot vendimin e Departamentit të Amerikan të Shtetit. Ai është një vendim që u vendos në tryezë të leadershipit Partisë Demokratike dhe që do duhej patjetër leadershipi Partisë Demokratike në rastin konkret kryetari i partisë të vendoste në balancë dinjitetin e Sali Berishës, interesin personal, ngushtësisht personal të Sali Berishës apo interesin e 100.000 antarëve të Partisë Demokratike, interesin e rreth 650.000 votuesve në zgjedhjet e fundit të Partisë Demokratike, interesin e shqiptarëve. Qartësisht, Lulzim Basha, me të drejtë në vlerësimin tim, ka zgjedhur balancën drejt interesit demokratëve, të antarëve të Partisë Demokratike, interesit të 650.000 votuesve në zgjedhjet e fundit të Partisë Demokratike, interesit të Shqipërisë. Edhe unë, nëse do të vihesha përballë një zgjedhje të tillë, si e testoni këtë, pra, zoti Bardhi, se duket realisht sikur foltorja tashmë shumicë, si e testoni këtë? Së pari, pra kush është interesi? Së pari midis perceptimit dhe realitetit ka një diferencë. Si e matni realitetin ju? Shumicë nuk bën fakti që ti merr një grup prej 30 apo 40 demokratësh të Elbasanit dhe i çon në Korçë, nga Korça pastaj në Librazh, nga Librazh din Pogradec, pastaj këto të Korçës
një 40 qetire e merë dhe të shëtit në çdo qytet ku shëtit foltorja, pastaj merë një grup nga Kavaja dhe shëtit dhe ato nga Elbasani në Korçë, nga Korçan Pogradec, nga Pogradeci në Shkodër, nuk të bën kjo shumic. Shumic të bën qëllimi apo morali i një akti politik. Shumic të bën nëse ti në veprimet e tua mbron interesin e demokratëve apo ke ngushësisht interesin apo shqetësimin. Zoti Mustafara, për halet e tua. Ju indisit të dy palet në gjykimin tuaj dhe asa ju i shihni edhe nga afër në zhvillimet në Partinë Demokratike. Unë nuk do doja përpara se shumica. Përpara se Eugjini të jap një përgjigje, unë nuk do doja të ndaja demokratët në pal, ne jemi një. Pa, ju jeni linja zyrtare dhe padyshim që nuk do donit, por po besoj, fakti është që tashmë janë dy palë. Kolegët që mendojnë ndryshe nga mua nuk preferojnë ta trajtojnë veten si një pal brenda Partisë Demokratike. Sigurisht që ne mund kemi mendime ndryshme, mund na ndajmë qëndrime ndryshme për çështje të ndryshme, por nuk kemi asnjë arsye për ta konsideruar veten pal përballë njëri tjetrit. Ne jemi një pal dhe përballë do duhet kemi vetëm Edi Ramën. Nëse pastaj dikush. Zoti Mustafari, realiteti si është dy pal apo një pal? Betejë Lulzim Bashën ka zgjedhur të bëjë betejë kundër Partisë Demokratike, kundër kryetarit të saj, kundër interesit demokratëve është në zgjedhjen e tij. Ndjes ju. Jo, pa problem. Duhet të them së pari që demokratët kanë gjithë drejtën e tyre që të ndihen të fyer dhe të lënduar nga sjellja e deputetëve, drejtuesve të Partisë Demokratike në gjithë këtë muaj, madje sidomos javët e fundit ku një debat i lidhi nëse do të ketë një u kthye gjithë në një debat procedural. Pra, kur gjithë prisnin që një përplasje midis liderit historik Partisë Demokratike dhe kreut Partisë Demokratike të gjente një zgjidhje, njëra palë ofroi disa formular, nuk ka rëndësi nëse ato sot gjente në zyrën e Zotit Paloka, në zyrën e një profesorësi tjetër të Partisë Demokratike, ato firma sot janë në Partisë Demokratike. Të paku për sakrificat që demokratët kanë bërë për gjatë 8 viteve, leadership apo edhe pala tjetër tregonin letimi një maturi për gjetur një kompromis dhe për gjetur një zgjidhje për të organizuar jo dy por një kuvend kombëtar. Ndërkohë që si takon dhe këtë kam pyetje për zotin Bardhi. Zoti Bardhi si drejtues politik i qarkut Elbasanit, a ka dini se sa delegat vendit kombëtar të Partisë Demokratike kanë firmuar për në kuvendit të pak në informacionet që unë kam, janë ishtë 80 gratë të kuvendit kombëtar të drejtues të qarkut Elbasanit, të cilët kanë firmosur një formular të tillë. Munda? Së pari, janë bërë gjitha përpjekjet për të... Unë kam sqaruar edhe pozicionin tim në mbledhjen e fundit të kryesisë. Kam bërë gjitha përpjekjet që ne të dinim me një qëndrim përbashkues, një qëndrim të përbashkët, për këtë kam kërkuar së pari të reflektonim, pra të pezullonim për një moment në mbledhjen dhe të kishim mundësi të reflektonim gjithë bashkë për gjetur një zgjidhje të përbashkët, dhe së dyti i kam ftuar kolegët që të bëhen zëri i atyre që kanë kërkuar, sa do qoftë numri i tyre, që kanë kërkuar thirrjen e kuvendit kombëtar me një rendë caktuar dite, dhe të propozonin që në rendin e ditës që kishte propozuar kryetari i partisë në përputhje të plot me statutin e partisë, të shtonin edhe çështjet e tjera që gjykonin këto anëtarë që kishin kërkuar thirrjen e kuvendit, qoftë edhe 5 anëtarët e kryesisë që deklaruan apo 6 që deklaruan që e kanë firmosur kërkesën për thirrjen e kuvendit kombëtar, kishim mundësi të bënim një kuvend me më shumë se sa 3 çështje që kishte propozuar kryetari. Pra mund të bënim me 5, me 6 apo me 7 çështje dhe kishim një kuvend. Zoti Bardhi. Sepse mbledhja e kryesisë është bërë në datën 15 nëntor dhe afati më i afërt për zhvilluar mbledhjen e kuvendit kombëtar në bazë të statutit nuk është data. Nuk është se shkelet statuti për çështjet madhore nuk. Tani sa kohë un kam në detyrë, nuk di të shkelur ndonjëherë statuti i partisë. Dhe jam kujdesur gjithmonë për atë që më takon mua si sekretar i përgjithshëm që të respektohet statuti apo kushtetuta e partisë. Unë dhe Eugjini mund të listojmë disa raste ku është shkelur statuti. Institucionet e partisë, së dyti jam i hapur. Së dyti, institucionet e partisë nuk mblidhen kur kërkon Sali Berisha. Sepse ju e dini, asnjë prej antarëve të kuvendit kombëtar nuk kanë asnjë nga ato firma. Asnjë prej antarëve. Sepse në deklaratat e juaja më të pashme
prej antarëve të kuvendit kombëtar nuk ka caktuar datën kur mblidhet. Ka caktuar thirrjen e kuvendit kombëtar dhe ka përcaktuar një rend që kërkon për zhvidimin e mbledhjes kuvendit kombëtar. Data është caktuar nga zoti Berisha në mënyrë personale, individuale, dhe nëse ju më thoni mua që çdo institucion në parti do duhet shkrihet dhe ta zëvendësojmë këtë me vullnetin e qoftë ky Sali Berishës, pra të një antari të partisë, atëherë unë besoj që aty ka rënë çdo parim se si funksionon një parti politike. Partit politike funksionojnë mbi bazën e institucioneve tyre, cilat marrin vendimet në përputhje me statutin, jo me vullnetin e Sali Berishës, apo me vullnetin qoftë edhe të Lulzim Bashës. Institucionet e partisë vendosin mbi bazën e asaj atyre rregullave që përcakton statuti dhe data më e afërt ishte data 18. Dhe kjo datë ka ardhur pas kërkesës së vijushme edhe të timen personale si sekretari i përgjithshëm që kolegët që ishin bërë zëri i disa antarëve të kuvendit për thirrjen e kuvendit të dorëzonin zyrtarisht sipas procedurës kërkesën për mbledhjen e kuvendit që të kishim mundësi për të proceduar me thirrjen e kuvendit qoftë edhe në datën 11. Askush nuk e ka përjashtuar mundësinë që kuvendi mbledheshte në datën 11, por që kuvendi mbledheshte në datën 11 do duhet ndiqej procedura nëse vërtet ato kërkesa apo firma ekzistonin. Deri në këtë moment, kjo kërkesë, një kërkesë e tillë nuk ka ardhur në Partinë Demokratike. Është zoti Bardhi për të shmangur një debat, një konflikt, një përçarje, ndoshta edhe për gjetur mekanizma që mos shkile statuti, por që të krijohet besueshmëri, për gjetur një gjutë përbashkët mes një familje politike. Këtë kam propozuar në mbledhjen e kryesisë. Po edhe zoti Paloga ka pas propozim. Gjua e përbashkët apo gjëja që na bënte bashk ishte mbledhja e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike. Kjo ka qenë arsyeja apo kërkesa kryesore gjatë këtyre dy muajve. Duhet të mblidhet kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike, është kështu apo jo? Nuk ka rëndësi nëse mblidhet në datën 11 apo në datën 18 apo në datën 25. E rëndësishme është të mblidhet kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike. Gjëja tjetër e rëndësishme është çështja që do të diskutohen në kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike. Prandaj kam kërkuar kolegëve në mbledhje që të propozonin çështje, të bëheshin zëri zyrtar i atyre antarëve që kërkonin mbledhjen e kuvendit kombëtar. Mirë po qëllimi, pas ka qënë të tallemi me ata që kanë besuar dhe që kanë firmosur, sa do qoftë numri tyre, sepse ne nuk kemi ndërmend bëjmi zëri zyrtari tyre brënda partisë, po duam t'i përdorim ata që kanë besuar dhe që kanë firmosur, si mish për top, për të bërë rëmuj Partinë Demokratike, për të përçarë Partinë Demokratike, për të dëmtuar interesin e Partisë Demokratike. Çfarë ndodh në 18 dhjetor në qoftë se Lulzim Basha, sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe gjithë kupola drejtuese e Partisë Demokratike nuk arrin të bindë 50% të delegatëve për të marrë pjesë në kuvend? Realisht çfarë ndodh? Të jeni të sigurt që nuk kemi të sigurt fare për çfarë ndodh nëse nuk vjen. Ju do duhet jeni të sigurt dhe jo vetëm ju, por dhe opinioni publik dhe çdo demokrat që në 18 dhjetor Partia Demokratike do të zhvilloj mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike dhe pjesëmarrës në atë kuvend do të jenë një numër i njëjtë për të mos thënë më i lartë delegatësh krahasuar me kuvendin e fundit që ne kemi zhvilluar në Korrik. Dhe këtë e kam informacion zyrtar të mbledhur nga të gjitha degët e Partisë Demokratike. Ajo që është e rëndësishme është që ne nuk do duhet të tallemi me demokratët, bëjmë si kur duam kuvend e pastaj të refuzojmë kuvendin, bëjmë si kur duam kuvend dhe themi kryesia nuk bën dot kuvend, se është ilegjitime, pra nisim një lëvizje se do duhet i kthehemi dhe do duhet kemi memorie. Kush ishte arsyeja pse zoti Berisha nisi këtë lëvizje? Këtë lëvizje nisi se tha vendimi për përjashtimin tim nga grupi është personal i Lulzim Bashës, nuk ka kaluar në kryesinë e partisë. A ishte normale zoti Bardhi që grupi parlamentar hapte telefonin për të parë shkarkimin e Berishës? Do duhet, ta shpjegoj dhe ato. Do duhet largimi nga grupi parlamentar. Do duhet thoshte zoti Berisha të mbledhësh kryesia. Thoshte kështu apo jo? Do duhet mbledhet kryesia ta shqyrtoj vendimin e zotit Basha. Së një kryesin. Pas dy muajsh, pasi edhe ju si sekretar nuk ju një për shkak statutit. Po unë nuk kam nevojë të më njoh askush, sako jam në përmbushje të përgjegjësive të mia sipas statutit dhe e kam thënë më parë, jam shumë mirë njohur zotit Berisha, po doni e kam dhe me video ju ajap, që ka votuar i pari për të zgjedhur si sekretar të përgjithshëm të Partisë Demokratike Gazmend Bardhin.
Nëse ka ndryshuar mendim, siç në fakt ka ndryshuar mendim dhe për kryetarin e partisë, se deri në 9 shtator Lulzim Basha ishte kryetari më i mirë i Partisë Demokratike, kandidati më i mirë për kryeministër, një nga politikanët më punëtor në Shqipëri, do t'i duheshin Edi Ramës 3 jetë të arrinte atë që kishte arritur Lulzim Basha. Pas 9 shtatorit, pasi Lulzim Basha preku një interes personal të Sali Berishës, doli kryetari më i keq i Partisë Demokratike, pengi Edi Ramës, i shitur, i kapur me dosje. Citoj edhe dosje. Po pra, i shitur me dosje që i ka denoncuar vet, Lulzim Basha. Toyota Yaris është denoncimi Lulzim Bashës. Ka dhënë deklarime, për shkak se çështja është nën hetim nga prokuroria belge, dhe po t'i hapeni kronikat, ka dal pas deklaratës, pra kanë ardhur prokurorët belgë dhe i kanë marrë shpjegime për deklarime dhe ka dhënë të dhëna dhe fakte lidhur me çështjen. Sot na dil ka që e ndaka këtë aferën me, pra e denoncon Lulzim Basha, po tani e ndan aferën me Taulant Ballën, se kështu tha dje. Pra, përsërisë është akuzat e Edi Ramës, do të thotë që ti nuk je shërbim të demokratëve. Po të thuash që të thuash në familjen e demokratëve janë fut kriminal rasti Elbasanit, është kjo është, të duash Partinë Demokratike? Së pari, ajo është një denoncim që e kam bërë unë, dhe e kam shpjeguar dhe rrethanat në cilin e kam bërë atë denoncim, ajo është një vërtet e dhimshme për Partinë Demokratike. Dua të konfirmoj qëndrimin tim apo besimin tim, e kam thënë dhe publikisht që unë nuk besoj që ata individ i ka angazhuar në këtë proces personalisht Sali Berisha, nuk besoj kur... Kush i ka angazhuar, zoti? Që këtë do duhet ta shpjegoj zoti Berisha, sepse ato janë... Ju i keni informacione, pse nuk e boni publike? Ato janë pjesë e një aksioni për zotin Berisha. Kush e ndjek këtë aksion, zoti Bardhë? Unë kam pritur që zoti Berisha, në ditën ku sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, e denoncon publikisht një rast të tillë të rënd, të dilte, të distancoj publikisht, dhe sigurisht më kërkonte edhe mua më shumë informacion mbi denoncimin që kam kryer. Zoti Bardhë, ju jeni drejtues politik e Elbasani dhe e keni informacionin. Kush e drejton këtë operacion nga Partia Demokratike që i ka futur këto element në këtë debat dhe diskutim? Nuk dua të hyj. Së shërënd kjo, se edhe ne si gazetar shkojmë në për foltore dhe të keshëm krah kriminal, është shërënd. Nuk dua të hyj në këtë lloj analize. Për mua e rëndësishme është që qytetarët dhe demokratët mos jenë të shantazhuar nga asnjë kriminal. Kam bajtur të qëndrim gjatë fushatës zgjedhore, kam bajtur të qëndrim që nga dita e parë ku kam hyrë në politikë dhe do mbaj këtë qëndrim deri ditën e fundit që do të jem i angazhuar në politikë. Për mua krimi i organizuar nuk ka asnjë lidhje me partitë politike dhe nuk do duhet të ketë asnjë lidhje me partitë politike. Dhe besoj që këtij parimi i qëndron edhe Sali Berisha. Dhe këtë e kam bindje, nuk e them për retorik politike. Unë e kam bindje që Sali Berisha nuk dëshiron angazhimin e krimit organizuar në politik apo në partit politike. Si kundër i kam njohur meritën që ka qenë krameje në çdo denoncim që unë i kam bërë këtyre kriminelve gjatë fushatës zgjedhore. Nuk jam ohoj unë këto. A i thot se janë malut për të mos e përmëndë Suel Qelen? Si? A i thot se zoti Berisha i është lutë që mos ta përmëndë ju? Po, bimo, dakord, pas dy javësh që ne kemi bërë të denoncimin, ti hesht, dhe pastaj ku shikon që kjo gjëja ka marrë dhe në gjithë qytetin e Elbasanit, dele dhe bën batuta, kjo është gjë tjetër. E rëndësishme është që ajo që po them unë e kam denoncuar, Sali Berisha ka qenë krameje për ta denoncuar këtë grup kriminal i përfshirë në masakrën zgjedhore të 25 prillit. Dhe unë nuk jam Sali Berisha, që në një moment caktuar them po është kështu, dhe pastaj në momentin që nuk përputhet me interesin tim, them diçka tjetër. Unë i qëndroj besnik asaj që është e vërtet. Dhe e vërteta është kjo që po them unë. Sali Berisha i ka denoncuar, është e vërtet, ka qenë krameje në çdo denoncim që ne kemi bërë ti grupi kriminal në gjatë fushatës zgjedhore, dhe unë jam përjetësisht mirënjohës, pas një diskutim, kam pritur dhe jam zhgënyer nga mungesa e përgjegjësisë ti, që pasi unë kam denoncuar rastin, dhe jam i sigur që zoti Berisha e ka verifikuar, sepse i këti kalibri politikani është Sali Berisha, në mos ka ditur edhe për pare se unë ta shpallja publikisht, kam pritur të më kërkoj informacion se mbi çfarë unë e kam bërë këtë denoncim. Fakti që ka heshtur, nuk ka kërkuar informacion,
dhe nuk është distancuar me njëherë nga ky akt i rënd i përbaltjes, jo vetëm partisë demokratike, po dhe të figurës të Sali Berishës, për këtë unë e konsideroj përgjegjës që nuk ka ndërmarrë këtë veprim. Për pjesën tjetër, i qëndroj asaj që kam thënë, nuk besoj kur, që Sali Berisha ka thirrur kriminelët dhe i ka angazhuar në këtë proces. Ky është model që zakonisht Eugene, e ndjek, doja dy momente, e ndjek Edi Rama, ose dikush që është fan i Edi Ramës brënda Partisë Demokratike. Eugene, doja dy momente, se e para Çakun Elbasanit e njihni shumë mirë edhe si gazetar, por jo vetëm. Më bërë edhe një pyetje, po ti s'më le të përgjigjesh, apo jepja fjalën, s'ka problem. Mund ta ribëjmë pyetjen se... Okej. Sepse pyetja është që po, të paktën e mbajmë po. 280 delegat, në mos gabojmë, nga rreth 450 që ka Çarku Elbasan. Së pari, unë nuk luaj me shifra. Ja kam lënë kolegëve të tallen me demokratët edhe daljen dhe thonë, kemi mbledhur 110% të firmave për mbledhjen e kuvendit kombëtar. Ajo që unë dua të siguroj, çdo demokrat Çarkut Elbasanit, është që unë kam qënë dhe do vazhdoj t'jem kratyre, zëri tyre, mbrojtje për interesin e tyre. Nuk jam në politik për interesin personal të Gazmend Bardhit. Jam i gatshëm ta lë kavigen e sekretarit përgjithshëm që nesër, nëse kjo të shmohet që është në interes të demokratëve dhe të Partisë Demokratike. A është i gatshëm kryetari juaj për këtë? Unë nuk kam gjuar pa diskutim. Që ta lërë edhe ai karrikën? Cili do? E kam bindje që po. Nëse kjo do të shërbente interesit demokratëve dhe Partisë Demokratike, pa tjetër, cili do për nesh që ka një përgjësi... Se nuk inicioni një proces tjilë, zoti Bardh? Sepse nuk inicioni një proces tjilë, se ka një halë personal që të futër sërish në garë. Sepse nuk inicioni... Jemi para faktit që Partia Demokratike po përqat, zoti Bardh. Nuk inicioni procese... Lërë e qështin Berisha. Fakti është që Partia Demokratike po përqat. Tu jemi thellësisht të qështja Berisha. O jo, e gjithë kjo gjë ka lindur për një halë personal të Sali Berishës. Dhe nëse ju gjykoni që është një interes Partisë Demokratike, një interes demokratëve, që ne të ndërtojmë agendën tonë politike, mbarësit halit personal të Zotit Berisha, apo kujdo tjetër, t'jeni të sigur që ne nuk i shërbejmë interesit demokratëve dhe interesit të Partisë Demokratike. Ne i shërbejmë interesit Partisë Demokratike nëse ndërtojmë gjithë bashkë agendë kundër regjimit të Edi Ramës. Por, me qënë se ka një vendim personal ndaj Sali Berishës, të shkatërojmë PD-n dhe të afusim procese njëherë në 3 muaj, kjo nuk është as serioze, as në dobi të energjive që se cili për nesh do duhet i përqëndroj kunder qeveris. Unë dje ka qarë dhe që disa prej kolegve, kam 2 muaj që nuk vinë në kuvënd, se turën mbrapa njerëzve për t'i kujtuar nderet, se kur i kam punësuar demokratët, e t'i këthen demokratët tani nderin për firmosur për tirjen e kuvëndit kombëtar. Ka qënë një moment kur Partia Demokratike kishe mundësin për t'i punësuar njerëzit, po tashmë është 8 vite në opozitë, zoti Bardh. Pa tjetër, është argument shumë i fort i fortorës fakti që zoti Basha nuk e ka cilë të forës politike në pushtet. Së pari, njerë unë nuk ndaj kur parimin që kur fitojmë është meritet gjithve, ku umbim është fajtor një individ. Ose fitojmë gjithë bashk, ose fitojmë gjithë bashk, ose humbim gjithë bashk. Fushatën në Kamës, Paskuqan dhe në Vorë, nuk e ka drejtuar Lulzim Basha, e ka drejtuar Flamur Noka. Fushatën në Elbasan nuk e ka drejtuar Lulzim Basha, e ka drejtuar Gazmend Bardhi. Fushatën në Degën 9-11 e ka drejtuar Albana Vokshi. Fushatën Durrës e ka drejtuar Edi Paloka, nuk e ka drejtuar Lulzim Basha. Pra, po të fitojmë, është meritet gjithve, se u lodhëm gjithë dhe punuam, kur humbim, fshihemi prapa karrikës kryetarit, edhe të bëjmë gishtin nga lartë që fajin e ka kryetari. Nuk funksionon kështu. Ne jemi gjithë një ekip, kemi gjithë përgjegjësit, nëse ka vend për përgjegjësi, dhe sigurisht që ka vend për përgjegjësi, mirë po nuk shfokusojmë dot. Kush mbajti përgjegjësi? Nuk shfokusojmë dot. Si mbajti njëri përgjegjësi, zoti Bardh? Nuk shfokusojmë dot. Nuk shfokusohemi dot nga fakti që arsyeja pse ndryshimi u ndal në 25 prill nuk ishte faji Lulzim Bashës, ishte masakra zgjedhore që kreu Edi Rama. Duam ta fusim këtë në grop edhe t'i drejtojmë gishtin Lulzim Bashës dhe kështu mendojmë se po i shërbejmë interesit demokratëve? Jo. Kjo është të dëmtosh interesin demokratëve. Ka vetëm një përgjegjës për atë që ka ndodhur në 25 prill dhe ky nuk është Lulzim Basha, ky është Edi Rama dhe gjithë shteti që u shkri me Partinë Socialiste, gjithë bandat e krimi organizuar që u shkri me Partinë Socialiste dhe kryen ato që çdo shqiptar sot socialistë demokrat e cilëson si masakra zgjedhore. Ka përgjegjës për humbjen në Partinë Demokratike që vazhdojnë të gëzojnë benefita apo jo?
Po pa tjetër që ka përgjegjës, po më shumë do e intervjuja, sepse e kam pak e të vështirë për shkak se jam me kivje Skype. Tani, është tepër që ky debat, i cili dukshëm e kanë darë Partinë Demokratike në dy pjesë, përqendrohet tek procedurat. Në grupimin i cili kanë mbështetur foltoren, janë jo pak, por janë disa drejtues qaqesh, të cilët udhëhoqën betejën politike të Partisë Demokratike, është drejtues politik i qarkut Florës, drejtues politik i qarkut Gjirokastrës, disa drejtues politik i qarkut Tiranës, drejtues politik i qarkut të Durrësit, drejtues politik i qarkut Korçës, Lidhja Demokratike e Gruas, Forumi Rinor i Partisë Demokratike, pra janë një sër organizatash partnere dhe drejtues politik, të cilët dukshëm kërkojnë një proces, dhe nga ana tjetër i gjithë debati përqendrohet tek procedura. Dua ta theksoj edhe një herë, në këtë mes të vetmi të cilët të dy palët janë në borx, janë demokratët. Dhe çka këtë interesit të këtyre demokratëve, nuk duhet kishte dy, por duhet kishte vetëm një kuvent ku palët të debatonin në mënyrë të civilizuar dhe palët që kishte shumicën të vonte të mbante përgjegjësitë të opozitës. Unë dua ta pyes sërish zotin Bardhi, leadershipi Partisë Demokratike, drejtuesit politikë të cilët ende janë detyrë, a e kanë humbur kontaktin me bazën, sepse të verit jemi gazetarë cilët mbrulojnë Partinë Demokratike. Dhe për gjatë këtij debati, ata të cilët nuk kanë mbështetur iniciativën e zotit Berisha dhe foltorën e tij, të cilët mbështesin leadershipin aktual Partisë Demokratike, na e kanë evidentuar faktin se shumë prej drejtues politik, deputet, cilët u zgjot të pestil, nuk të e në për zonë, nuk ka nukur mundësin që të komunikojnë, a që më të për një situatë të tjilë, demokratët kanë të për një poshë gjatë, të pas qatuar për arsye që e shtynë putin pasha për të përjashtuar nga grupi për të liberishën. Kush është e pyetja se nuk e dëgjova shumë? A keni humbur kontaktin me bazën? Askush prej drejtuesve politik nuk ka humbur kontaktin me bazën, është në kontakt të përditshëm me antarët e partisë dhe me bazën. Do duhet keni personalisht, po flas për veten time, kam dashur të qëndroj larg debatit edhe për shkak të funksionit tim si sekretar i përgjithshëm. T'jemi sinqert, deri ditën kur kanë ardhur apo u ndoq ajo procedurë e shëmtuar talje me demokratët në datën 10 nëntor me kyçjen e formularëve në Kasafort, nuk kam telefonuar apo nuk kam marrë në telefon apo kontaktuar asnjë prej strukturave drejtuese, as në qarkun e Elbasanit, as në një qark tjetër. Dhe kam bërë këtë me besimin që demokratët do duhet jenë vetë të lirë për të gjykuar dhe për të menduar se kush është më e mira për Partinë Demokratike. Edhe për faktin se lëvizja e zotit Berisha lindi si një lëvizje për demokratizimin e partisë. Dhe këtu nuk ka asgjë të keqe. Dikush që dëshiron më shumë demokraci brenda një partie, është gjithmonë i mirëpritur, është zhvillim pozitiv. Pra, nuk mund të ishte kurse si zhvillim pozitiv. Mirë po kusho që nga një lëvizje për demokratizim të partisë, kthehet në lëvizje për bunkerizimin e partisë, nga një lëvizje për demokraci, kthehet në një lëvizje për anarshi, nga një lëvizje për demokraci, kthehet në një lëvizje që nuk njoh asnjë institucion që nuk mbi vetë mua, se vullneti im është mbi çdo institucion tjetër, atë këtu nuk ka më demokraci, këtu është qartazi nevojë që të përdorim partinë për interes personal. Partinë për interes personal, për hall personal, nuk ka të drejtë ta përdor askush. Partia Demokratike është pronë e demokratëve dhe do të jetë gjithmonë pronë e demokratëve. Detyra jonë që kemi marrë përsipër të ushtrojmë përgjegjësi në periudha të ndryshme, se nuk jemi të përjetshëm në përgjegjësitë që kemi, është që sa kohë ushtrojmë këtë përgjegjësi, të shërbejmë interesit Partisë Demokratike, interesit të demokratëve. Zoti Bardhi, është shumë bukur kur i dëgjon teori, por fakti... Kjo është praktika. Jo, kjo është teori, realisht. Fakti është se praktika është janë dy grupime brenda Partisë Demokratike, evidente. Vëdëm ju nuk e shikoni këtë. Tani në qofë se pret nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike,
që të ndaj në grupime. Okej, okay, për shkak pozicionit nuk e ndan, por politikisht brenda partis, nuk do ta dëgjoni kur të... Kryetari i Këshillit Kombëtar ka thënë publikisht, ka dy grupime. Gjithë për tek sa, zgjedhja e tij që ta thotë. A Partia Demokratike... Unë nuk i fryj zjarrit për çarjes brenda partis. Se thuash ka dy grupime, ka dy palë. Po nga ana tjetër nuk po bëni asgjë për të bashkuar. Sigurisht ka një problem të madh në Partinë Demokratike. Zoti Bardhi, ju nuk i fryni zjarrit për çarjes, por apo bëni diçka për ta bashkuar këtë parti? Gjithçka. Për faktin se në gjykimin tuaj edhe për shkak situatës kaluar janë dy mandate në opozitë. A ka njerëz për të humbur kjo forcë politike? Absolutisht që jo. Atë çfarë po ndodh, çfarë konkretisht çfarë? Gjithçka kam në dorë apo kam patur në dorë, do ta përdor vetëm në funksion të bashkimit, jo vetëm mes vetes, por edhe për të afruar sa më shumë të tjerë. Ky është misioni që do duhet ketë çdo demokrat. Nuk më keni gjuar më kur të etiketoj askënd që mendon ndryshe prej meje, dhe nuk do të ngjoni kur ta bëj këtë. Ka koleg që kanë marrë si mision të baltosin, cilin do që mendon ndryshe për tyre. Edhe pse janë pakic, i japin dhe i mundsojnë, i lejojnë vetes, të baltosin cilin do që mendon ndryshe për tyre. Dhe unë ndjek e qartje që këtë mision për shumull është duke kryer me flamur në dorë, ishtë në nënkryetari partis. Një burr në moksh, intelektual, që ka marrë për sipër, të baltos, të fyej, cilin do që mendon ndryshe për ti. Pra deri dje ku ishte Zoti Spao nën kryetar partie, gjithçka funksiononte në rregull në Partinë Demokratike. Lulzim Basha ishte më i miri. Sot që Zoti Spao nuk është më nën kryetar i Partisë Demokratike, ka marrë mision për baltosur kryetarin e partisë, sekretarin e përgjithshëm, deputetët, nën kryetarët e partisë, pra cilin do që mendon ndryshe prej tij. Zoti Bardhi, a nuk ju mjaftoj kjo që po ndodh brenda Partisë Demokratike, ndoshta ju një debat i cili e ka zhvendosur agendën përballë Ramës dhe hapet edhe një debat me aleatin Lëvizjen Socialiste për Integrim? Ato nuk i kanë kuptuar akoma ç'a është duke i shqetësuar në këtë moment. Ju jeni arsye janë fakt, sepse duhet ta ishit kuptuar. Nuk kam asnjë, nuk kam bërë asgjë që shpërthej një vulgaritet nga ana e kolegëve në Lëvizjen Socialiste për Integrim. Kam gjuar etiketime për kryetarin e Partisë Demokratike, ndërhyrje dhe futje të humbe në punë të brendshme të PD-s, kam gjuar lëdhe shpifjesh edhe akuzash nga më banalet. Ju kaftu që banalet. Mësoni dhe tabelën e shumëzimit? E kam thënë dhe më përpara dhe për përsëris. Sa kohë Zoti Meta është në zyrën e Presidentit të Republikës, pash sot për shembull një edhe dje, në fakt një deklaratë që dilte nga zyra e Presidentit të Republikës, një komunikat, një fletrufe që dilte nga zyra e Presidentit të Republikës kundër kryetarit të opozitës, kundër kryetarit të Partisë Demokratike. Sinqerisht ndjej keqardhje, prandaj nuk dua të kontriboj fare në nxitjen e Presidentit të Republikës për nxjerr fletrufe çdo ditë. Unë kuptoj që mund të ketë ngel pa shumë punë gjatë kësaj periudhe. Kam pritur në fakt të mbante qëndrim institucioni Presidentit të Republikës për masakrën zgjedhore të 25 prillit, se ju e mbani mend deklaratat e presidentit javët e fundit në zgjedhje ishte me prerje duarsh, me prerje veshësh, hundësh, cili do që prekte votën, sigurisht që ato besoj kanë qenë metafora, se nuk pres që Presidenti i Republikës të marrë shpatën edhe të presi duart, si që thonë të para fushatës, atyre që vollën votat pas 25 prillit. Po kam pritur që të paktën Presidenti i Republikës ketë një reagim institucional për, apo një aksion institucional për masakrën zgjedhore të 25 prillit. Eugen, ndërhyrjet fundit për shkak të edhe të minutazhit? Jo, Zoti Bardhi është koshient që përplasja me LSI-n lindi pikërisht nga një deklarat e Zotit Bardhi pak ditë më parë në një emision televiziv, sa i takon mënyrë se si u kompozua koalicioni me Lëvizjen Socialiste për Integrim dhe pamundësin për të hyrë në një listë përbashkët, sepse ne si gazetarë dim që ajo ishte nisja e saj përplasje, pas kalkuluar me deklaratat e Zotit Basha. Pyetja ime për ju Zoti Bardhi për ju rikthyer situatës brendshme në Partinë Demokratike. Eugen, lutem nuk kam shumë kohë, lutem vetëm i përmbledhur, lutem. Po, nëse në 11 dhjetor merren vendimet, të cilat
le themi e largojnë leadershipin aktual Partisë Demokratike. Cili do të jetë pozicioni i ti në raport me parlamentin? Shkurt, zoti Bardhet, lutem. Nëse merren vendimin 11 dhjetor për largimin e leadershipit, po ku do merren? Në kuvendin e thirrur nga 4200 firmtar. Po s'ka kuvend në 11 dhjetor. Kuvendi është në 18 dhjetor 2021 ora 11 në Pallatin e Kongreseve. Kush mendon se do duhet marrë një vendim kuvendi për çfarë do lloj çështje, është i ftuar të vi dhe ta parashtroj atë kërkesë në kuvendin kombëtar të demokratëve. Pastaj në mitingje dhe tubime për halle personale, nuk merren dot vendime për jo vetëm për leadershipin e partisë, por as për një antar të tjerë të partisë. Fundit lutem një përgjigje shumë shkurtër. Do shoqëroni zotin Basha në Shtetet Bashkuara dhe nëse po kur do të jetë fluturimi? Nuk kam koment për këtë çështje. Zoti Bardhi, faleminderit. Eugene, faleminderit. Faleminderit. Do të jemi në një pjesë të dytë me kryetarin e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, zotin Edi Paloka. Në fillim do të kemi një insert të shkurtër se çfarë po ndodh me 4200 firma, të cilat tashmë janë në kasafortën e zotit Paloka. Faleminderit.